Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar shikues, selam aleikum dhe mirë se po takohemi në Fanor. Sot do trajtojmë një temë me shumë peshë dhe reflektim, është ndryshimi i botës fillon nga vetja. Shpesh dëshirojmë të shohim që një shoqëri më të mirë, një botë më të drejtë dhe një realitet më të ndritër, por sa shpesh ndalemi për të pyetur veten apo ndryshojmë ne vetë në fillim. Si mund të bëhemi njerëz më të mirë, si ndikon vetëpërmirësimi në familjen, në komunitet dhe shoqërinë tonë, që na mëson feja dhe morali mbi rolin tonë një ndryshim në rreth botës tonë. Sot në emisionin tonë Fanor kemi kënaqësinë të kemi të ftuar Hoxh Usama Morinën, i cili do të na ndihmojë të kemi përgjigjet e këtyre pyetjeve që veç i parashtrova deri tash. Hoxha është një predikues i njohur për urtësinë dhe qasjen e tij të thellë në mësimet islame. Me përvojën dhe diturinë e tij, ai ka ndihmuar shumë besimtarë të kuptojnë më mirë fenë dhe ta zbatojnë atë në jetën e përditshme. Sot do diskutojmë me të mbi temën ndryshimi i botës fillon nga vetja, si dhe mund të përfitojmë edhe mund ta përmirësojmë veten për të ndihmuar pozitivisht edhe familjen, edhe shoqërinë, edhe më gjerë. Dhe si na udhëzon neve feja dhe ndryshimi i madh fillon nga ndryshimet e vogla brenda nesh. Këto do të na i mësoj Hoxha jonë. Tashmë shikues të dashur, është koha t'ja kalojmë fjalën Hoxhës, edhe ndoshta do t'i marrim përgjigjet e gjithë atyre pyetjeve që veç i parashtrova deri tash. Hoxh, mirë se erdhën në Fanor. Mirë se gjen, faleminderit për ftesën. Si fillim, lejo t'ju uroj muajin e shenjtë të Ramazanit, agjerim të lehtë, vepra edhe dua të pranuara inshallah. Faleminderit edhe për juve dhe të gjithë shikuesit dhe mbar besimtarët kudo që janë, urime u qoftë ky muaj i shenjtë të Ramazanit. Allahu u apranoft çdo kujt mundin dhe veprat i pranoft siç ai din me i pranu më së miri. Amin. Hoxh, e patëm temën ndryshimi i botës fillon nga vetvetja. Është çështje filozofike edhe shpirtërore edhe praktike njëkohësisht. Po si mundemi ne me e lidh këtë ide me Islamin e sidomos në muajin e bekuar të Ramazanit? Atëherë filloj me Bismillah, walhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Falënderimet janë vetëm për Allahun, krijuesin e botëve. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin Muhammed dhe mbar ndjekësit e tij deri në ditën e gjykimit. Atëherë Allahu na porosit në Kur'an duke thënë Inna Allahe la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Thotë Allahu në këtë ajet kuranor, sikur me të vërtet Allahu nuk u ndryshon gjendjen askujt derisa ata ta ndryshojnë gjendjen e tyre. Pra është një komunikim i drejt për drejt i Allahut me besimtarët, duke u bërë me dije se gishtin nuk duhet t'ja drejtojmë askujt tjetër dhe në të njëjtën kohë ta largojmë përgjegjësinë që e kemi përpara vetes për ndryshimin e shoqërisë apo të familjes, apo për çfarë do lloj ndryshimi që flasim. Por ndryshimi fillon nga vetë ne. Për çdo ndryshim në sistemin e jetës, apo në politikat e ditore, apo në përditshmërinë tonë si shoqëri, duhet të fillojmë nga vetvetja jonë. Duhet të shohim se ne çfarë kemi bërë për vetveten tonë, pastaj edhe detyrat që i kemi ne ndaj shoqërisë, qoftë edhe si përgjegjësi familjes, apo qoftë ndonjë përgjegjësi institucionale që e bartim mbi supet tona. Pra fillimisht duhet të pyesim për veten tonë ku jemi dhe çka jemi duke bërë për këtë shoqëri. Çfarë duhet të ndryshoj unë në mënyrë që të kemi një shoqëri më të mirë. Çfarë duhet të bëj unë në mënyrë që njerëzimi dhe bota që na rrethon neve të jetë më e mirë për ne. Pra, nga ky ajet kuranore kuptojmë që çdo gjë fillon nga vetvetja jonë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot në një hadith thot ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Thot më të vërtet në trupin e njeriut është një organ i cili në rast se ai përmirësohet i tërë trupi. Dhe në rast se ai rënkon apo është i smur, atëherë sëmurët i gjithë trupi dhe thot ajo është zemra. Dhe ne si shoqëri funksionojmë si një trup i vetëm. Posaçërisht kur të bëhet fjala për shoqërinë islame, ku hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam na mësojnë që
me të vërtet besimtarët janë si një fortesë e vetme, nëse rënkon janë si një trup i vetëm, në rast se rënkon ndonjë gjymtyrë trupore, i tërë trupi ndjehet i sëmur dhe në gjendje të keqe. Pra, nëse ne nuk japim kontributin ton si individ dhe me familjen ton në shoqëri, atëherë faji kthehet tek ne dhe ne si pjesë e një tërësie bartim përgjegjësinë ton që për të keqen që ndodhet në shoqëri në përgjithësi. Qysh mundemi ne me përdor muajin e shenjtë të Ramazanit për me përdor si mjet për me bë këtë ndryshim të brendshëm? Po, në fakt vetë muaji i Ramazanit dhe vetë agjerimi e ka për qëllim përmirësimin e individit dhe me këtë përmirësim të individit përmirësohet shoqëria. Në çfarë forme? Thotë Allahu kur na porosit me agjerimin e Ramazanit, kur e tregon obligueshmërinë e Ramazanit, thotë ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Thotë o ju të cilët keni besuar, u është bërë juve obligim agjerimi, është fjala e Ramazanit, ashtu siç ishte obligim edhe për ummetet, popujt përpara jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Pra, Allahu i drejtohet të gjithë besimtarve, pastaj i drejtohet çdo njerit, individ prej besimtarve, duke u thënë se Ramazani është që t'ju bëj juve më të devotshëm. Çfarë do të thotë në këtë aspekt, apo për nga aspekti i Ramazanit, çfarë do të thotë devotshmëria? Devotshmëria do të thotë që t'i përmbahemi urdhrave të Allahut në këtë muaj. Pastaj devotshmëria do të thotë që të reflektojmë për nevojat që njerëzit i kanë në shoqëri. Duke u qëndruar atyre afër, duke ndjer urinë së bashku me ta, duke ndjer nevojat që ata kanë dhe ne t'u qëndrojmë atyre përballë, pastaj obligimet që janë brenda muajit Ramazanit apo kërkesat, adhurimet që janë brenda muajit Ramazanit, siç është namazi taravive, namazi me xhamat, të cilat kanë vlerë më të shtuar pikërisht në këtë muaj, Allahu na drejtohet duke na porositur që kjo ju bën juve më të devotshëm. Pra kur ne falemi me xhamat, kjo është devotshmërinë tonë. Kur ne agjërojmë më me përkushtim, kjo na bën neve më të devotshëm. Duke ja shtuar kuptimin e asaj që muaji i Ramazanit apo agjërimi nuk kupton vetëm të ndalemi nga ushqimi dhe nga pija. Siç edhe thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, më të vërtet Allahu nuk ka nevojë për agjërimin ton, por ne kemi nevojë që të agjërojmë. Prandaj porosia e pejgamberit alayhi salatu wasalam thot disa prej njerëzve nuk përfitojnë nga agjërimi i tyre përveç urisë dhe etjes. Dhe kjo nënkupton që agjërimi nuk nënkupton vetëm të jemi të etur e të mos ham të ngjejmë uri, por kërkon më shumë se sa kaq. Hoxh, për shembull, nëse një shikues të e pa emisionin, po dëshiron me fillu me bo ndryshimin e tij, cilët janë hapat e parë që ai duhet me i ndërmarrë? Fillimisht sinqeriteti në vepra. Çdo kush kur e fillon një ndryshim në vetvete, kur e sheh gabimin e tij në jetë, kur do të përmirësohet, do të filloj edhe të shoh sinqeritetin në punët e tij dhe para kësaj pendimin. Do të pendohet për të kaluarën e tij, për veprat që është duke i bë, dhe pendimi duhet na shoqërojë deri në vdekje, sepse ne në vazhdimsi gabojmë dhe kemi nevojë për pendim, ndërsa sinqeriteti vije menjëherë pas pendimit dhe është një element kryesor edhe për vetë pendimin, si hap i parë, por edhe për veprat të cilat na prinë në vazhdim. Nëse flasim për një person i cili, nëse e marrim një shembull, për një person i cili dëshiron të përmirësohet, atëherë duhet të jetë i sinqert në këtë kërkesë. Pra, ai që është keqbërës apo jo i sjell shumë me punëtorët e tij, duhet niset nga parimi i drejtësisë se si do të ishte nëse dikush do të ishte i padrejt me mua, nëse unë jam punëtor i dikujt. Kështu në këtë formë pejgamberi alayhi salatu wasalam i edukonte edhe gjeneratat që jetonin me të, kur një person erdhi dhe i tha o i dërguari i Allahut, unë jam pendu, kam hyrë në Islam, por kërkoj mëkatin e imoralitetit, dua ta vazhdoj imoralitetin. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam me mirësjelljen e tij afroi afër vetes
dhe thuhet se i vëri dorën në xhurin e tij, në kofshën e tij dhe i tha apo si do të përgjigjeshe në rast se dikush do ta kërkonte këtë vepër me nanën tënde, me motrën tënde. Ata që ishin prezent tanë atë shumë na preku kjo situatë dhe kjo përsëritje e pejgamberit alayhis salam të kësaj fraze, sa që thamë sikur të heshte. Pra njeriu do të filloj me sinqeritetin më të plot, duke menduar se çfarë do të ishte sikur dikush tjetër të mos ishte i drejtë me të. Kështu pra, duke filluar me sinqeritetin e plot, pastaj këç është dia e fesë. Nuk mund dikush të përmirësohet në rast se është i pavetdijshëm, edhe është i padijshëm. Dhe vetdia vjen si rezultat i dijes. Duhet të kërkoj dije të saktë, vetdijen e plot, pastaj të zgjedh shoqërinë. Nuk ka mundësi një njeri të jetë i përmirësuar apo të marrë hapat drejt përmirësimit në rast se frekuenton me një shoqëri e cila është toksike, në një shoqëri e cila në fakt vetëm se mundet me qenë arsye pse ai devijon. Pejgamberi alayhis salam ka thënë el-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil, secili prej jush është në fen apo në etikën e shokut të tij, andaj shiheni se me kë po shoqëroheni. Këto janë pra në pika të shkurtra, dhe se cila ka detaje, të cilat janë elementet kyçe për një përmirësim si individ. Hoxh, sa munden apo si munden me na ndihmu lutjet dhe veprat e mira në ndryshimin e vetes tonë? Pejgamberi alayhis salam e kishte zakon të lutej dhe lutej shumë. Dhe i gjithë dhikri i mëngjesit dhe i mbrëmjes, i daljes nga shtëpia, i hyrjes në shtëpi, dhikri në momente të caktuara, në fakt janë të gjitha lutje, që njeriu ja drejton Allahut në mënyrë që Allahu ta mbrojë nga e keqja edhe ta çojë drejt të mirës. Kjo është një pyetje specifike. Pejgamberi alayhis salam thotë që lutja është arma e besimtarit. Pra në rast se dikush e përdor këtë armë, atëherë është në anën e Allahut dhe Allahu është në anën e tij. Kushdo që mbështetet në Allahun me lutjen e vet, Allahu patjetër se ka me i qëndru mbrapa dhe ka me ndihmu. Thot pejgamberi alayhis salam pra kishte zakon të lutej dhe i lutej Allahut me një lutje ku thoshte ja muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, dhe thoshte ja muqallibal qulub thabbit qalbi ala taatik, i thoshte o ti ndryshues i zemrave, më bëj zemrën time të qëndrueshme në fe. Pastaj i thoshte më bën zemrën time të qëndruar apo më bëj mua të qëndrueshëm në çështjet e fesë. Lutja pra është kyçe dhe vet pejgamberi alayhis salam lutej. Lutej natën e ditën. Na mësoi edhe neve që të lutemi në mbrëmje, në mëngjes, në çdo pozitë, e sidomos për aspektin e të qenit i përmirësuar apo përmirësues edhe në shoqëri, është kyçe lutja. Ne duhet të lutemi për besimtarët edhe namaz. Ne duhet të lutemi për besimtarët edhe jashtë namazit. Është prej duave që përmendet edhe në Kur'an, ku Allahu thot Rabbena ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, thot o Zot fali prindrit e me, mbar besimtarët deri në ditën kur do të japim llogari. Pra aspekti i lutjes edhe për tërë besimtarët është e lidhsuar në fe, e sidomos kur kemi të bëjmë me përmirësimin e shoqërisë. Por lutja më e mirë pra është lutja në kohë e ka një preferencë lutja ku duhet të jetë e shoqëruar pra me sinqeritet ndaj Allahut dhe sidomos kur jemi të sinqert ndaj Allahut të lutemi në kohë të caktuara. Në çdo kohë Allahu azza wa jalla i pranon lutjet, por në disa kohë Allahu azza wa jalla ka premtuar që lutjet e besimtarëve nuk refuzohen. Hoxh, e din tashme që jeta është e mbushur me sprova, me sfida. Në këtë rast, për shembull kur një njeri dëshiron me fillu ndryshimin e tij, has nëpër sfida të mëdha. Cilat munden me qenë ato dhe çysh është mënyra më e mirë për me të kalu këto sfida, këto sprova që mundet me has? Mbështetja në Allahun është kyçe. Pejgamberi alayhis salam ka thënë nuk është sprovuar dhe nuk do të sprovohet askush në fe më shumë se sa që jam sprovuar unë. Dhe ne kemi walakum fi rasulillahi uswatun hasana, thot Allahu në këtë ajet shembullin më të mirë keni në të dërguarin tuaj. E shohim se
si ka duru pejgamberi alayhisalatu wasalam dhe si është ballafaqur me provat e tij. Ka qenë prej durimtarëve. Ka qenë njeri shumë i durueshëm dhe këtë durim u mësoi edhe njerëzve. Kishte prej shokëve të pejgamberit alayhisalatu wasalam kur i shehnin vujtjet e të dërguarit Zotit, e shehnin që ai vunte, e shehnin që ai dëmtohej, shpesh herë me ballafaqoi edhe me dëme fizike, kishte probleme edhe financiare, edhe në rrezik, me hangër e me pi, kishte bojkot nga ana banorëve të Mekës. Ndonjëherë edhe dëmtonin fizikisht dhe disa prej shokëve të pejgamberit alayhisalatu wasalam kishin autoritet edhe kishin fuqi. I thonin pejgamberit alayhisalatu wasalam, o i dërguari i Allahut, ati hakmerremi, ati vrajmë, ati mbytim. Por pejgamberi alayhisalatu wasalam me qetësinë e tij, si një njeri i urtë, u thoshte se duhet bëjmë durim. Deri kur hatta ya'ti amrullah, deri kur Allahu t'jap leje. Dhe asnjëherë pejgamberi alayhisalatu wasalam nuk qe hakmarrës, por që durimtar. Pra, në sfidën më të madhe të pejgamberit alayhisalatu wasalam me njerëzit, ishte dëmin që ata ja shkaktuan, ndërsa ai u ballafaqu me durim. Durimi është çelësi i çdo të mire. Edhe pikërisht agjërimi i Ramazanit është durim. Ne duhet durojmë jo vetëm nga ushqimi dhe nga pija, por duhet të durojmë nga çdo gjë që neve ballafaqohemi në këtë jetë. Pastaj sfidat janë sfidat njeriu e bëjnë më të madh. Nuk ka mundësi që njeriu të ketë shpërblim të madh te Allahu dhe të mos provohet. Dhe pikërisht njerëz të mëdhenj, dietarët, njerëz që kanë dhënë kontribut të madh në historinë islame, ishin njerëzit më të sprovuar. Pra, suksesi nuk vjen nga komoditeti. Suksesi vjen nga ballafaqimi me sfida, nga durimi dhe nga vetdia. Dhe vetdia, siç e thash pak më herët, vetdia ngritet kur personi është i dijshëm. Neve duhet të kërkojmë pastaj dije të saktë në mënyrë që ta ngrisim vetdijen tonë. Pra durimi, sinqeriteti dhe dija për ta ngritur vetdijen janë hapat kyç në këtë drejtim. E përmendet çelësin më herët. Tash po më intereson cili është çelësi për me i braktis zakonet e dëmshme edhe me kriju një jetë më të pasur shpirtërisht. Mos hakmarrja, nuk duhet hakmerremi asnjëherë. Neve në shoqëri gjithmonë ballafaqohemi me njerëzit. Sa po të zgjohemi nga gjumi, ballafaqohemi me anëtarët e familjes, ballafaqohemi me njerëzit në përgjithësi, dhe ajo çka duhet shpeshherë ankohemi që të tjerët na bëjnë dëm, por në fakt edhe nëse është e tillë, pra edhe nëse është faktike që dëmi është prej të tjerëve dhe buron nga të tjerët, atëherë ne hakmarrjen nuk duhet ta kemi si opsion asnjëherë. Kjo është çelësi i të mirës, sepse në momentin që nuk jemi hakmarrës, atëherë ne u ambyllim dyert që të tjerët më na kthy veprën e keqe me të keqe. Kjo është në kontekstin me njerëzit, po edhe në kundrejt Allahut. Thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, thot wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Thot veprën e ligë shoqëroje pastaj me një vepër të mirë. Kështu që në mënyrë që ajo vepra e mirë ta fshi ato të kaluarën. Këto janë vetëm disa pika, por ndryshe mund flasim këtë drejtim shumë më tepër. Besoj që Hoxh, në disa raste e kemi shumë të lehtë për me i dhënë dikujt na këshilla, por shumë e rëndë që ti me i praktikua dhe me qenë praktikues i këshillave që veç ja jep dikujt ose me vepru ashtu qysh i sugjeron dikujt. Sa është e rëndësishme që me u përputh fjalët dhe veprat tona në procesin e vetë ndryshimit? Është esenciale. Allahu në Kur'an thot ja ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allahu na edukon këtë aspekt, duke na thënë që o ju të cilët keni besuar, pse thoni ato që nuk e veproni? A e dini sa mëkat i madh është thoni diçka që ju në vetë vetën tuaj nuk e keni apo nuk e veproni? Është e rëndësishme shumë në mënyrë që para se të flasim të veprojmë. Aisha radiallahu anha, gruaja pejgamberit a.s. kur tregonte për të dërguarin e Zotit, thoshte morali i tij për pejgamberin a.s. ishte Kur'ani. Apo në një formë tjetër shprehje i thoshte ishte Kur'an që ecte. Pra i dërguari i Zotit
ishte vetë shëmbulltyra e praktikës. Para se të thoshte e veprante. Pastaj shokët e pejgamberit alayhi salam thoshin që më duket se Abdullah ibn Abbas e përmend, thot ne i mësonim 10 ajete nga Kurani, i fusnim në praktik, pastaj i fillonim 10 ajete, i mësonim 10 ajete të tjera. Kështu ka qenë pejgamberi alayhi salam, sepse nuk ka sukses në shoqëri në rast se jemi të kundërt me ato që ne veprojmë. Suksesi nuk është diçka që preket. Suksesi fillon nga diçka që është e fshehtë. Dhe për ta prekur me në thojza, për të hyrë në suksesin e brendshëm, atëherë do të përmirësohemi në brendi. Prandaj çmohet vepra e fshehtë, veprën të cilën nuk e shohin njerëzit. Çmohet çdo lutje, çdo namaz që e bëjmë natën kur njerëzit nuk shohin. Dhe prej veprave më të lavdërueshme e përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam, thotë natën kur zgjohesh ti falësh ndërsa njerëzit flen. Pra veprat e fshehta janë ato më të mirat. Kështu që me pa zemrën e pastërt është kyçe përpara se të fillojmë me fol e me vepru. Dhe përpara se të flasim duhet veprojmë. Pra fillimisht veprojmë, njerëzit marrin shembull nga fjalë, nga veprat e tona dhe në fund krejt flasim. Gjatë kohës së studimeve ishte një profesor i ndershëm i cili na thoshte gjithmonë, ka qenë i urtë dhe njeri i dijshëm, na thoshte në kohët e sotme secili ditë flas. Por dallohuni në thirrjen tuaj me veprat tuaja. Hoxh, me qenë se jemi në minutat krejt fundit të emisionit, po më intereson cila kishte me qenë këshilla përfundimtare për krejt ata që janë duke na ndjek. Këshilla përfundimtare është atë këshillë që ja jap vetes time dhe familjes time. Ta përmirësojmë secili vetveten tonë, kështu do ta ndërtojmë një familje të shkëlqyer dhe shoqëria është si rezultat i asaj çfarë jemi ne. Hoxh, edhe s'po muj edhe me kalu komplet kështu me përfundu emisionin, ka një herë dime me qenë pak të rept me personat e tjerë, kur e qojnë të i bo një gabim, ndoshta ja u rëndojmë gabimin, edhe ndoshta kjo nuk është mënyra e du nëse qysh na i kishim pranu nëse dikush me neve ish sila ashtu. Çka duhemi me bo në këso lloj situatave? Qoftë kur ne gjendemi para dikuj që po na kritikon, ose qoftë kur ne e kritikojmë dikën tjetër, gjithmonë në anën e vetë përmirësimit. Qasja e pejgamberit alayhis salam me mëkatarët, me gjunaqarët, po edhe me ata që kanë qenë plotësisht pa fe. Kishte njerëz që e vinin për ta mbytur pejgamberin alayhis salam dhe ktheheshin si besimtar. Për shkak të butësisë dhe sjelljes të mirë. Thot pejgamberi alayhis salam, ma kana ar-rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Butësia nuk është dikund vetë se e hjeshon, vetë se e hjeshon mesin dhe nuk largohet nga diçka vetë se e shëmton. Nëse dojmë pra të jemi konstruktiv, apo nëse dojmë që të tjerët na pranojnë këshillën, duhet të jemi të butë me ta. Dhe duhet ta qesim veten tonë në trupin e tij. Çfarë do të kishim vepruar ne, sikur të ishim sikur se ai. Dhe qëllimi, pastaj qëllimi i pastër. Qëllimi i pastër duhet na orientoj apo qëllimi ynë i pastër duhet të kthehet ka vepra jone pastër. Nëse kemi për qëllim më të vërtet me këshillu tjetrin, atëherë duhet nismi nga parimi që pse me këshillu. A duhet vetëm t'ja kumtojmë të vërtetën, apo qëllimi final i saj është që ai me hyn në xhenet. Nëse e kemi për qëllim që personi përballë nesh nëpërmjet këshillës tonë të jetë në xhenet, atëherë duhet ta zgjellim formën më të mirë nëpërmjet të cilës ai na merr këshillën tonë. Dhe përderisa kemi përparim, pra futjen e atij personi në xhenet së bashku me ne, atëherë duhet ta zgjellim edhe metodën më të mirë që ne e dimë për me fut personin tjetër në xhenet. Ndërsa të tjerët kur na këshillojnë neve, pavarësisht vrazhdësisë apo neve nuk na duket ndoshta e pranueshme mënyra se si ai neve na qaset. Kjo prap ne duhet të kthehemi tek qëllimet e tona.
jo tek qëllimet e atij. Nëse ty duket se tjetri është tendencioz, atëherë fillon nga vetvetja jote, thuaj që a don më u përmirësu po. Nëse është përgjigjja po, atëherë përmirësoje vetveten tënde, merrja më të mirën dhe më mira atij është këshilla. Falenderoje atë për këshillën që ta ka dhënë dhe lutu që Allahu më ndryshu metodën e atij të këshillimit. Hoxh, faleminderit edhe një herë që ishe pjesë e fanarit, faleminderit për këshillat edhe për këtë ato që nuk hezitove për më na i dhonë. Faleminderit, Allah shpërbleft. Faleminderit edhe juve, kënaqësi me qenë pjesë e juaja. Si zakonisht të dashur shikues, kaq kishim për sa i përket pjesës parë, e për me e pasuru akoma mbrëmjen tonë, unë ju ftoj që me ndjek storyn e vazhdim të përgatitur nga profesori unë i dashur Samir Ahmeti, ku do të na rrëfej një histori tjetër frymëzuese. Le ta ndjekim së bashku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, të nderuar teleshikues. Mirë se po takohemi në këtë epizod të radhës të programit tonë. Sonte për ju kemi përgatitur temën e radhës të titulluar Reflektime nga tregimi i Ademit a.s. Ashtu si që është e njohur tek të gjithë, se Ademi a.s. është njeriu i parë, në të njëjtën kohë edhe pejgamberi i parë. E të gjithë njerëzit në përgjithësi llogaritën pasardhës të Ademit a.s. E të cilët morën një detyrë që nga babai i tyre i parë, Ademi a.s., që të jenë më këmbës në tokë, që të jenë përgjegjës në këtë dynja, në këtë botë, në mënyrë që të dëshmojnë veten e tyre se sa janë mirënjohës edhe falënderues ndaj krijuesit të tyre. Nga se Zoti i Madhreshëm përsosi këtë krijesë edhe si krijesë e tillë, Zoti i Madhruar e bëri që të jetë krijesa më e përsosur mbi të gjitha krijesat e tjera. Zoti i Madhruar krijoi tokën, qiejt, hënën, diellin, e më pas krijoi edhe ofroi dhunti prej më të ndryshmeve në mënyrë që ta zbukuroj tokën vetëm që të ofron për njeriu, krijesën më të përsosur, jetë më komode dhe më të arsyeshme që ai të dëshmoj veten e tij se ka për obligim për këto dhunti dhe begati të cilat të Zoti ja ka ofruar të dëshmoj se është mirënjohës dhe falënderues. Për të dëshmuar se njeriu është krijesa më e përsosur, Zoti i Madhruar në Kur'an na ka njoftuar se ka urdhëruar edhe me lajket që t'i nënshtrohen përkatësisht të i binë në sejdë në shenjë respekti dhe nderimi dhe jo në shenjë adhurimi. Zoti i Madhruar në Kur'an pas urdhrit që ja u bën me lajkeve, na dëshmon se ato të gjitha i kanë rënë në sejdë, ashtu siç dëshmon në Kur'an dhe thot Bismillahirrahmanirrahim, fasajada al-malaikatu kulluhum ajma'un. Ranë në sejdë me lajket të gjitha të tërat, për të dëshmuar se vërtet njeriu është krijesa më e përsosur. Pjesë e historiku të Ademit a.s. është edhe fenomeni tjetër shumë i rëndësishëm përkatësisht Iblisi, i cili për herë të parë aty paraqitet si kokfort dhe mendje madh, duke refuzuar urdhrin e Zotit për t'i rënë në sejdë Ademit a.s. në shenjë nderimi dhe respektimi, me që ai pretendon se është një krijesë më e ngritur se sa njeriu. Këto historianët bëjnë me dije se ka filluar konflikti për herë të parë mes të mirës dhe të keqës, mes të drejtës dhe të kotës. Pra e drejta shfaqet edhe pasqyrohet në Kur'an se është e përfaqësuar nga pejgamberët dhe pasuesit e tij, kurse e keqja dhe e kota është e përfaqësuar nga Iblisi dhe përkrahasit dhe ndjekësit e tij. Iblisi në këtë rast i është drejtuar Zotit të Madhruar, pasi që ka kërkuar të jetë gjallë deri në ditën e gjykimit, ai është betuar me krenarinë e Allahut Dhul Xhelal se do t'i devijojë të gjithë njerëzit me përjashtim të robërve tu të sinqert.
ky betim i iblisit në njërën anë dëshmon se ai do të bën përpjekje të mëdha nëpërmjet cytjeve dhe trysnive të tij që t'i devijon njerëzit, mirë po ai vet dorëzohet dhe deklarohet se nuk ka mundësi të depërton tek njerëzit e sinqert. Prandaj te ky tregim mund të konkludojmë disa prej reflektimeve të tregimit të Ademit a.s. se njeriu është krijesa më e përsosur, dallimi mes njerëzve të sinqert dhe njerëzve të tjerë, kujdesi i vëmendshëm që duhet të kemi ndaj intrigave dhe trysnive të shejtanit të mallkuar dhe në fund dallimi mes gabimit të iblisit dhe Ademit a.s. Ashtu si që është e njohur tek ju të gjithë teleshikues të nderuar se iblisi ka gabuar, por në të njëjtën kohë edhe Ademi a.s. ka gabuar. Ademi a.s. ka gabuar nga harresa në dy, për shkak se nuk ja ka marrë mendja se një krijesë siç ishte iblisit mund të bën ose të betohet rajshëm, edhe në tre se gabimi i Ademit a.s. ka përfunduar me pendim. Përderisa neve pejgamberi jon i dashur Muhamedi a.s. na thot se të gjithë të bijtë e Ademit janë gabimtar, e gabimtari i mirë është ai i cili pendohet. Kurse gabimi i iblisit është bërë i qëllimshëm, duke shprehë mendje madhësi, edhe ka përfunduar me kryelartësi që nuk është penduar. Pjesë e tregimit të njeriu të parë, Ademit a.s., është edhe tregimi i dy djemve të tij, të cilët përmenden në Kur'an, por vetëm ngjarja e tyre, pa u përmend emrat e tyre. Për faktin se tregimi kuranor nuk përqendrohet në emrat të individëve, por përqendrohet në thelbin kryesor të tregimeve e që është fjala për marrjen mësim nga ato ngjarje. Tregimi kuranor për rreth dy bijve të Ademit a.s., Zoti i Madhërisht i drejtohet Muhamedit a.s. dhe i thot: "O Muhammed, tregoja atyre ummetit tënd ngjarjen e dy bijve të Ademit, kur ata dy ofruan nga një kurban, njërit i është pranuar kurse tjetrit jo. Atij që nuk i është pranuar tha se unë ty do të vras, kurse ai të cilit i është pranuar u përgjigj se me të vërtet Zoti pranon vetëm nga të devotshmit." Nga ky tregim kuranor mund të zbërthejmë si në vijim: urtësia Zotit ka dashur që faktori njeri të vazhdoj, lloji njeri të jetoj, të ekzistoj, të shumohet, prandaj u është lejuar atyre që të martohen djemt e Ademit a.s. me vajzat, përkatësisht vëllau me motrën. Në shikimin e parë, ky fenomen është i çuditshëm, por duhet të kemi parasysh se është i veçantë. Prandaj edhe dispozitat rreth kësaj marteseje gjithashtu janë të veçanta. U është lejuar atyre që të martohen me motrën, por jo me motrën me të cilën ka lindur. Prandaj është një lejim i kushtëzuar, jo ashtu siç dëshirojnë ata, por gjithsesi duhet i nënshtrohen urdhrit të Zotit se si ky lejim është i kushtëzuar. Fenomeni tjetër që shfaqet është se si njëri prej djemve të Ademit a.s. Kabili ka ra në ndikimin e presionit edhe cytjeve të shejtanit të mallkuar dhe ka bërë krimin e parë duke e mbytur vëllaun e tij. Kurse fenomeni tjetër shumë i rëndësishëm është se si Habili i është përgjigjur vëllaut të tij se me të vërtetë Zoti i Madhruar pranon veprat vetëm nga të devotshmit. Prandaj, të nderuar teleshikues, duhet kemi në konsiderat që veprat të cilat i bëjmë gjatë kësaj jete në këtë botë duhet gjithsesi t'i kemi të shoqëruara me sinqeritet dhe me devotshmëri në mënyrë që të shpresojmë se Zoti i Madhruar ato vepra do të na i pranoj. Në fund i përmendim disa prej këtyre mësimeve të zbërthyera nga ky tregim, është pranimi i veprave të mira kushtëzohet vetëm me sinqeritet dhe devotshmëri dhe frika që duhet të kemi nga Allahu i Madhruar në mënyrë që ne të jemi të ruajtur dhe të mbrojtur nga cytjet dhe nxitjet e shejtanit të mallkuar, edhe të jemi sa më larg nga dukuritë negative dhe veset e këqija me të cilat përballemi gjatë kësaj jete në këtë botë. Të nderuar teleshikues, kaq kishim për sonte, deri në takimin e radhës, mirëmbëjtje. Të nderuar shikues, apo ndoqëm një rrëfim të mrekullueshëm nga historia e pejgamberëve të përgatitur nga profesori ynë i nderuar Samir Ahmeti.
E mua tani më e dini që më kam mbetur vetëm për me përmbyll këtë emision të mrekullueshëm të Fanarit. E falenderojmë sërish Hoxhen Usame Murina për fjalët e tij të mençura dhe të mbushura me mësime të rëndësishme dhe gjithashtu profesorin Samir Ahmeti për kontributin e tij të palodhshëm në këtë rubrikë. Kështu që krejt në fund, ndiqni historie në vazhdim të përgatitur nga kolegët tanë të mrekullueshëm të TV1. E unë ju falenderoj që ishit me ne në këtë epizod, ju uroj një natë të qetë dhe të bekuar dhe shpresojmë t'ju shohim sërish në epizodet e ardhshme të Fanarit. Një vajzë e re që punë parsore e ka gazetarin, por dashurinë e saj për pjesën e gatimit po e zhvillon përmes pakove të ndryshme që po krijon. Së fundi, Lirikzona Nuredini ka filluar që hurmave të ju jap një shije më ndryshe se zakonisht. Përmes frutave të thata e çokoladës së zezë, ajo po i shndërron ato në një ushqim të ëmbël, por të shëndetshëm. Ky trend ka filluar nga viti i kaluar, po vazhdon edhe këtë vit, edhe ka kërkesa të vazhdueshme prej njerëzve, domethënë më shumë tërheqja më e madhe po i tërheq në pakot të cilat punohet, domethënë të cilat servohen. Për hurmet e mbushura, unë sot po përgatis hurme sukeri, unë një prej hurmeve arabe të cilat kanë shumë sheqer, po për kombinim, për me bo një normalitet ose një stabilitet më të mirë të sheqerit, kom vendos me bo me lajthi, me fistek, me badem, ara indiane edhe me fruta të ngrira. Atëherë unë po filloj punën me këto hurmet. Së pari i mbushen e bojmë në këtë formë. Do me thoni fusim dy badema, dy copza badema, po e bëjmë me nga 2 prej secilës, për shkak që një pako me cilën unë e servoj, do me thonë, ose unë e shes, është do me thonë për 12 copa. Mand e vazhdojmë tash me lajthi. Lirikzona si një pastiqerje gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit ka kërkesa më së shumti për hurmat e mbushura. Kërkesa ka jashtëzakonisht shumë, do me thonë, duke pas parasysh se në vende tjera njerëzit nuk kanë mundësi për shkak të çmimit lartë që e fusen, po me thonë drejtën nuk është diçka që shumë ka fitim këtë pjesë, për shkak se duke pas parasysh edhe pjesën e do me thonë shpenzimeve që bohen për një pako të hurmeve, mirë po pavarësisht asaj, do me thonë, unë jam e kënaqur me këtë punë që e kom fillu, realisht e kom fillu si pastiqere ma herët, do me thonë nga viti i kaluar e kom fillu vetë në faqe online, po tash për muajin e shenjtë Ramazanit kom bërë disa oferta për këto hurmet edhe jam shumë e kënaqur. Nga shumë mundësi, Lirikzona ka zgjedhur frutat në mënyrë që mos të humbas vlerat organike të hurmave. Do me thonë përdorim edhe krem fisteku vetëm, edhe se në formën edhe çokoladës së Dubait, do me thonë që është bërë një trend edhe vitin këtë vit, po do me thonë bëjmë edhe me krem të kokosit, mirë po kjo pjesa e kremave mund të them që e bën shumë më të ëmbël një hurme me cilën ndoshta edhe njerëzit nuk mujnë me përballu atë shumë ëmbëlsi. Prandaj për sot kam vendosur me i bë me këto me kombinu me diçka tjetër që me pru një sheqer më të mirë dhe më të lehtë, domethënë për njerëzit të cilët i konsumojnë. Për hurmat e mbushura spaku 40 minuta shkon, domethënë nuk është shumë kohë e madhe, po dhe nuk është shumë kohë e vogël, duke pas parasysh që këto përveç që duhet me i bo, to dojnë edhe detajet, domethënë zakonisht detajet janë ato të cilat e tërheqin më shumë syrin e njeriut, prandaj edhe për atë pjesë 40 minuta i duhet për përgatitjen e tyre. Tash me qenë se mbushin e kemi realizu, tash e shkrim çokoladë dhe i fusim çokoladë.
bëj me çokoladën, hurmet që i kemi mbush ma herët. Fillimisht me rëmoj si bëjmë në këtë formë, për shkak që me kap të gjithë çokoladën. Tash me qenë se ende nuk është ngri çokolada, na vazhdoj me apo dekorin, mandej i servojmë në pjesë të pakës. I hedhim kështu. Dekorin mund t'ja bëjmë edhe me shije për shembull që i kemi mbush, mirë po sot po e bëj me çokolada me ngjyrë, shumë ngjyrshe. Kemi dy lloje, domethënë çokoladave që do t'i bëjmë. Që njëherët kur të ngrihet, pastaj edhe kjo të ngrihen tamam çokoladat në ngjiten këtu në çokoladë edhe bëhet të dalë më mirë. Tash i lëm dikun rreth 5 minuta për të ngrirë, dhe i paketojmë. Kemi përfundu, domethënë pjesën e përgatitjes së hurmeve, tash është koha për me i fut në paketime.